Mia Martini është Mia Martini, po besoj se edhe Mengonin besoj nuk lihet pas, apo jo, është një artist i ri, po që ka dhënë goxha kontributa. Mia ka pas në kornë vetë, po emri çmimit të Mia Martini, kështu që kjo është çfarë je pe pesh. Po, Mengoni sigurisht që kishte këngën më të rafinuar. Ato që unë fola pak më përpara, parametrat, muzika, frymëzimi, notat e saj, gjithçka, orkestrimi, efektet zanore, çdo gjë, e kë interpretimi sigurisht ishte super, fjalët janë mbresëlënëse. Kush është në Spotify, leton real time edhe është ke fjalë të mrekullueshme, të gjitha tekstet janë pra ka poezi. Apo jo. Ka poezi. Ka Albi, poezi dhe madje në të gjithë intervistat që janë dhënë sot gjatë ditës, kanë shpjeguar se çfarë ka frymëzuar pse kjo këngë ose pse kjo poezi. Dhe të gjitha kanë një histori mbas. Kështu që Mengoni ishte praktikisht nga të gjithë ka qenë përzgjedhja e parë. Pastaj gjithë tjerët vinin nga vendi dytë e mëtutje. Kështu që unë mendoj që me çmimin e Mengon, me çmimin e parë të Mengoni, është kënaqur gjithë Italia. Po, edhe nëse jemi